dita ditës. Mësohën detajt të reja për personajet e Big Brother VIP Albania. Sot i ftuar në Shqipëria Live. Gazetari Gerald Qerimi ka deklaruar se sipas informacioneve të ti, Luizi është i lidhur jashtë, edhe pse është afruar dhe i ka shpiru gjithë ndjenjat njerëzore Kiarës. Bëjni subscribe channelin Shqipës që të sillim çdo ditë fakt interesant për Shqip dhe lajme nga showbizi shqiptar. Sipas gazetarit Gerald Qerimi, Kiara ka të drejtë për vendimin që ka marrë ndaj Luizit, duke i qëndruar larg, pasi ai po gënjen. Unë mendoj që vendimi i Kiarës për Luizin ka qenë super i drejtë, sepse ai e përjetoi rrëfimin e tij, e mbështeti dhe ai e përdori. Luizi mund të jetë duke e gënjur Kiarën, sepse ka një tjetër lidhje jashtë që nuk e ka treguar brenda Big Brother VIP Albania. Ka informacionet e mia, Luizi ka një marrëdhënie të hapur jashtë, tha gazetari. Ndryshe se mundja e pashërueshme e Luizit në Big Brother VIP ka të razuar një Shqipëri të tërë. Me ndjekset e emisionet që janë ndonë në dy grupime, ata që besojnë se është vërteti së murë dhe pjesa tjetër që besojnë se gjitha është një nga njështër dhe pjesë e lojës e Luizit në Big Brother VIP Albania.